Vetëm disa orë ka zgjatur vizita zyrtare e kryeministrit grek në kryeqytetin e Turqisë dhe bisedimet me presidentin turk. Kyriako Mitsotakis është pritur në aeroport nga ministri i jashtëm i Turqisë dhe më pas ka vijuar takimi me Recep Tayyip Erdogan në pallatin presidencial në Ankara. Në takimin e katërt të tyre brenda 12 muajsh që thuhet se ishte edhe më i ngroti, ndërsa dy fqinjet po ndjekin një program normalizimi marrëdhënies për të lënë pas mosmarrveshjet e vjetra prej dekadash. Takimi i shumë pritur mes dy liderve të vendeve aleate në NATO, por rival historik i kishte të gjitha. Edhe ata kanë shprehur se ato që i bashkojnë, por edhe ato që i ndajnë, sidomos për luftën në Gaza. Në deklaratat e përbashkëta të dy udhëhesit, ju referuan nevojës për mirëkuptim dhe përmirësim të marrëdhënieve mes dy vendeve. Në takimin e djeshëm janë theksuar përpjekjet për të rritur në 10 miliardë dollar tregtin në dy palçe, krijimin e një komisioni të përbashkët biznesi, ndërsa është nënshkruar memorandumi i mirëkuptimit për menaxhimin e fatkeqësive.